Miqtë të Publialb, përshëndetje, jemi këtu për t'ju njohur me parashikimin e 12 shenjave zodiakale. Përkatësisht me horoskopin ditor, për datën 12 nëntor 2022, vetëm nga paolofox në Publialb për ju, na ndiqni. Për t'u njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian paolofox, ju ftojmë të abonoheni në kanalin tonë të YouTube-it në Publialb duke bërë subscribe. Do të nisim me shenjën e parë zodiakale. Dashi. Qëndrimi juaj me këmbë në tokë sjell stabilitet në çdo grup profesional. Në krahun tjetër, njerëzit i kanë sytë për ju për të bërë urdhëfryesjen, sidomos kur bëhet fjalë për emergjenca. Ndërsa të gjithë sillen si të hutuar për refush, ju dini në fakt që qetësisht të bëni plane dhe të shpërndani materiale të mira. Besojini intuitës për sa i takon projekteve kreative. Demi. Një dëshirë për aventurë ka për të nxitur të bëni diçka totalisht jashtë karakterit tuaj. Binduni një impulsi për të udhëtuar, shkruar apo dhe studiuar, guximi për të futur në një territor të panjohur do të jetë tepër stimulues. Mund të takoni një person me mjaft ndikim në lidhje me një udhëtim të caktuar, në librari apo dhe në një kurs. Binjakët. Ana sensuale kërkon të kënaqet, i mjafti thatë vetes se është e papërshtatshme që të blini sende luksi, të shkoni në një spa, apo dhe të shioni një vakt gourmet. Dërkaq, të merrni veten me të mira do të rrisë dhe vetë vlerësimin. Të tjerët do të shohin të kjo se me respekt po rrezatoni vetë besim dhe për të lartë. Gaforrja. Natyra juaj romantike tërheq admirues në çdo vend. Nëse po kërkoni për dashuri, atë do ta gjeni me një person të realizuar. Ky admirues ka për të bërë që të ndiheni më mirë me veten duke i inkurajuar të ndiqni një ambicie të lartë. E keni tashmë një partner? Fusni një agent për një ratisje. Aktivitetet që na bëjnë të kemi gëzim me anën shpirtërore do t'ju japin hapësirë të re në jetën tuaj, në të gjitha sferat. Luani. Tani jeni veçanërisht të ndërgjeshëm për rëndësinë e shëndetit. Të fuqizoni sistemin tuaj ka për të lejuar që të nxirrni më të mirë në një marrëdhënie intime. Rritja e qëndrueshmërisë do të kënaqë dhe të impresionojë të dashurit tuaj të zemrës. Nëse jeni vetëm, do të takoni një sipërmarrës tërheqës për shkak të një regjimi palestre. Besojini intuitës tuaj për një çështje financiare. Virgjëresha. Qëndroni krenarë për të gjetur atë që keni arritur deri tani. Në fakt të krahasoni veten në mënyrë negative me të tjerët, sjell vetëm mundësi të humbura. Ju jeni një person shumë i talentuar me potencial të jashtëzakonshëm, kështu që zhvilloni talentin tuaj të natyrës shumë kreativ, e cila mund të stimuloj e të ndihmoj të fitoni një pasuri. Krijimi një biznesi artizanal mund të jetë një opsion i mirë. Një marrëdhënie e ngrohtë, jo egoiste, ju mbush me tepër kurajo. Është mirë të dini se mund të mbështeteni tek të dashurit tuaj. Peshorja. Këshillohet të kaloni më shumë kohë në shtëpi, teksa do të kënaqeni dhe rifreskoni energjitë në një shtëpi me ambient të ngrohtë familjar. Lejoni veten me një të afërm të kujdesshëm që t'ju përkëdhel dhe t'ju llastoj. Për të bërë një punë e vogël, ndoshta mund të jetë pak e bezdishme, por të përgatisni vaktet ka për të ndihmuar në forma të tjera praktike për të stimuluar dhe lëviz shmërin tuaj. Akrepi. Një bisedë tërheqëse ka për të frymëzuar të bëni një kurs të avancuar. Fitimi i aftësive në marketing ka për të përmirësuar dhe të ardhmën e karrierës tuaj. Pozicionimet të fuqishme që më parë nuk mendoje se do t'i arrinit do të bëhen të mundshme. Bëhuni gati të lëvizni një zyrë në qoshe dhe do të bëheni një zyrtar i Zotit. Shigjetari. Pavarësisht sjelljes tuaj të shkujdesur, jeni mjaft sensitiv. Nëse dikush duket i dëshpëruar dhe vetëm, e bëni më të mirën tuaj për ta sjellë atë humor. Jepuni ndonjë dhuratë të vogël apo dhe ndonjë kompliment të sinqertë, apo dhe mund të përmendni arritjen e tyre në publik. Inkurajimi juaj do të rigjallërojë gjendjen e tyre shpirtërore. BRICJAPI. Në vend që të prisni në dritë një marrëdhënie të caktuar e cila mund të ketë të bëjë me dikë tjetër, filloni të punoni me një projekt tepër emocionues. Ndërkaq nëse ka diçka të re për të cilën nuk e pëlqeni, do të jetë ajo që nuk e prisni. Iniciativa juaj do të shpërblehet që do ketë të bëjë më shumë me mundësinë e një forme të një prone.
Këshillohet të punoni me një udhëheqës spirituale shpirtëror. Është tepër ngushëlluese të flisni me dikë që rrezaton lumturi dhe kënaqësi. Ujori. Aktivitetet që sjellin kënaqësi shpirtërore ju çlirojnë me ankthin dhe kontakti me natyrën. Dëgjimi I muzikës është e përgjellërues, ose ndoshta dhe aplikimi ritualeve të shenjta që kultivojnë kënaqësi që ju dëshironi. Një situatë që duket katastrofike nuk është aq serioze se duket. Peshqit. Përfshirja në një organizatë humanitare do të jetë tepër argëtuese. Do të kënaqeni nga puna me persona të aftë që admirojnë dhuntin tuaj. Bashk do ta bëni botën më komode për pjesët më të dobta të komunitetit.